Jeta, ndaleshim pak edhe tek jeta juaj si ka qenë në Shqipëri dhe emigrimi juaj në Angli. Patjetër nuk ka qenë lehtë. Sakrifica të shumta, ke edhe një histori personale që do, nëse do të ndash me ne, do të ishte edhe një mesazh shumë i madh i forcës që ke kaluar ti si nën, si grua. Mund ta tregojmë? Patjetër. Ne kemi ikë nga Shqipëria në 99-ën, si gjithë shqiptarë, kena ikë me gomonje, ka qenë shumë vështirë. Në atë kohë, kam pas dy djemë, djalin e madh 3 vjeç, edhe voglin në atë kohë 1 vjeç. Fëmijën e parë kam pas smurë, edhe ajo ka qenë arsyeja, se unë kom ikë vendos me lanë vendlindjen time, edhe me marrë rrugën e kurbetit, së është të vaqë e lejtë. E shumë, kena kalu me gomonje, dhe më thënë, në Itali, aty më rapa ka marru vujtja, në ka një mu shumë. Në ka një mu shumë në Itali, edhe së së pësë gjasë shumë. Pa problem. Edhe kena ardhë me tren, kena ardhë me tren. Nga Italia në Angli, dhe më thënë, ku marrë trenin, edhe kena ardhë shumë të thjeshtë. Në ka një mu zote, në ka bëtë thjeshtë prej djalit së mua. Më ndej, si gjithë shqiptartë, jena rahatu, si shqiptartë, e din atë vetë, up and down, po mirë, mirë. Po në 2005 në vdhejgjë djalit, dhe më thënë, nuk gjithë e më shërim. Po tash jena mirë, dhe më thënë, mirë jena, po prapë vendlinja në mungënë. Po ne vim gjdo verë në Shqipëri, gjdo verë, vim, dhe me thonë, 2-3 herë në vitë vim Shqipëri. Kina shumë adetarë, fmitë e mi flasin Shqipë, shkrujnë edhe ledzojnë Shqipë, petre. E vërtet. Sa, pa tete ka shë shumë e vështirë dhe humbje e djali që sa po the, dhe absolutisht kur jetë në një vënd të hua i gjerat përjetojnë edhe ndryshe. Me gjatë, Zotit ka bekuar me fëmijë që ke sot dhe ke të reguar një forë shumë të madhe. Pa tjetër. Si e ke ka përcyer këtë moment vështirësie jeta? Po familja, dhe me thonë, familja në këm pas këto vlezrit, motrën, familja më kanë shtetit, edhe shoqëria, po është diçka që du të me kalu, dhe me thonë, jeta e ka ato dvetat. Absolutisht. Jena pajtu me ato shavin. Absolutisht. Edhe sot jeni të gjithë shumë të bashkuar edhe me që se kemi edhe Sheilën sot për të folu për karjerën e saj, mami më sa duket e ka përqëndruar gjithë fokusin këtë Sheila. A janë gjelos pjestartë të tjerë që ti merësh më shumë me vajzën? Edhe nga një herë edhe janë. Nga një herë se thonë ti e fokusu vetëm të Sheila, po tash janë pajtu. Janë pajtu se po e shojnë suksesin e Sheils. Edhe janë pajtu. Normale. Sheila, unë shoj që ti fletë shumë mirë Shqip. Tërpojanë që e biles. E ke mësuar vetë? E ke mësu vetë gjuën. Po. E ke mësu vetë. Të pëlqenë Shqipëria? Po, valua e balë shumë pëlqenë. Më pëlqenë shumë. Qëfar bënë kër vjenë Shqipëri? Kër shkonë? Në është ta në pëshinë, a këmë shëfë shumë është këmë pëshinë. Po në qa vendi? Ku shkonë, në qa qytetësh? Këna qënë? Sarandë. Këna shku? Këna shku, më pëshë shumë Sarandë, a shumë e bukër. Edhe në Tiranë këna shku. Këna shpinë atje? Po, këna në shpishë atë në Tiranë. Shëtë.